Njeri se ka shumë që janë të shkollun, për janë shumë kriminal. Kërimin e Kosovë janë në rukaqit 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 dhe 5.000 euro. Rukaqit? Po, rukaqit. Hoxhallar me nam. Ja vesh ti dojnë. Momentit. Mami rukaqit. Moment, vetëm hoxha fendi. Jo, se mi thot tash këtë hoxhallar, ti kemi fut gjithë. Ti ndojnë. Moment, hoxhallar me nam. Rukaqit. Bo mësë më ardë të una apet e shesh ka të bëjnë. Ta është frika tjetër. Bo mësë më ardë të unë të ke ardë të une njerë ke ndërprej ke shku të këj, që s'pa vjetë të une hajë që ki me bashkë akon për të bëjnë. Ko ka mirë me shku të qaj hoqën, me thonë ju, me mësë më ardë herën që këtë emision. Jo, mësë se kam problem. Po si tha Labi, moshe krejt haj Malia ki bekin tëmë se ty bet me ka ndihish për atë mund. Apo kupton? Se vetëm madhit zot i lutë edhe e din ti, kur thuhet ilahia, hërmet jashe dërman ja pirë. Që aty në sekreti. Hërmet jashe dërman ja pirë. Nuk lutët që se kush më zajmër me shpirt. Se këshin pasi ukit me te, pëthaja kish me edhe për me hongër atje. Që është problemi. Këtu është problemi, këtu është sekreti. A ki po që shumë kush sun shkon në front aty. Si më ka thonë Asej Maradine. Kër e kom qitë ta zollën këto, ta 3 sahata i kemi prit kriminelt. 3 orë, pali vrit, vitë kështon t'ja bon, për mi vrahe. Hizmetit së në bon që se kush. Nuk qilet perdja pa hizmet. Hërmet jashe dërman ja pirë. Hizmetin për të madhin zot. Hajmalin për djekë o labë. Qysh mi djekë rogazit që i prishën poplin të i marë pare. Ka ma banë. Jo, për fond, në një fjallë jushë, se cili njeri duhet vetë të gjej burimin e pastër nga dopi. Ajo është për gjezës. Jo hoxha, jo prifi, jo ajo, jo. A qka të shumë me thonë dhe në gjezë? Njeri është për gjezës, ta shqyrtoj vetën, le tjetë kërkus. A është këj burimi i mirë dhe i pastër për jetën time? A duhem ju hy në rrugëve tjera, me të shpejta, më shefta, gjana që jenë të pa sigurta e kështu. Për njeri ju vetë është kërkus edhe për gjezë, edhe në fund të korë frytet e veta. Ja, qëka? Qëka me bërë këgji e për dhe qi? Unë nuk e di, për zotë nuk e di këto gjara, por unë vi për një familjes do të thotë që familje fetare pa tjetër, po vinë edhe prej familjes shej. Por unë do të thotë që i besoj, po i respektoj. Sepse edhe... Që si beson sheju ta? Më faj, unë besoj vetëm Allah, vetëm Zotë. Askuj tjetër. Do të thotë... Edhe sheji për do t'i besoj Allah. Edhe profeti Eleselam, kur ka një qabe, kur idhujt i ka rëdzu, të tjerët e ka njësë mishajt, ka thënë mos i shani sepse i ofendon babalartë këta që kanë pranu islamin. Dhe Zotin në pranë, që nëse ti shonë ata do t'ja shonë Zotin juaj. Që nuk është moralin e muslimon në shatë të tjertë. Dhe ka dorën, ata bëjnë 5 vaktet, namaz, nuk pinë alkohol, janë agjerojnë, i bëjnë sejze vetëm Allahut, askuj tjetër, nuk e prejnë, nuk e prejnë gjajtë Muharremin, falë, e hajnë mishin, po nuk e prejnë, ka dare, libri është, Allahu në ka dhonë sytë, vesh, dëgjim, edhe fjala e parë cilë është Lexo dhe vidësohë si unë dhe ta të tjerë. Unë kam të drejtë në Shihit me dhua? Jo. Jo shehu. Kam drejtë replikë të tja. Po, shehu. Fallaj për fe shenjë dëruar deri mas nesër po. Mirë, ndigjom. Sa flok kam unë, sa flok qash di për fe. Ndigjom. Kështu që deri mas nesër. Sadri, e tham me bindjen më të plot. E tham me zemër dhe me shpirt. Kur kanë bon be burrët pa shashe Selimanin, që kanë bon be burrët se kanë marrë kaje tjetër besimi. Burrët e kanë falë gjakin. Edhe njëherë po thamë, ne në hasë kemi, po dhe në podrime, po kanë marrë kaje. Në hasë kemi ne një thoni shumë të mirë, sepse përnojmë më bukë. A jeton do të pa bukë? Thojmë pasha Zotin, pasha bukën edhe pasha babalartë. Dëmonë aty asë 1 milimetër nuk shkaj për masë. Kjo është betimi, sepse ne bojmë betimin.
Sheh Muhedini, Arusha Zollë së një koftë,